21-ën jetë ofertën e parë për koalicion ja kom bo Lëvizjes Vetëvendosje. Nuk e di a jam frigu prej meje, a prej pushtetit, është për herë të parë që po përmendi, nuk po përmendi emna për hir të korrektësisë. Kanë refuzu? Nuk kam marrë përgjigje fare. Kallzom, LDK-ja a është e vendosun me bo koalicion kështu qendror me naj parti caktume mu marrë vesh për balotazh në disa komuna? Tash te pjesa e kombinatorikave politike që bohen në nivel lokal, zakonisht bohen prej udhëheqësve lokal, ose në këtë rast prej kryetarëve të komunave, sigurisht në ndonjë rast të caktuar kur ka nevojë me asistencë në kuptimin e përkrahjes, po e quaj kështu, prej nivelit qendror, unë nuk mendoj që një parti politike mund të marrë qëndrim publik në një garë balotazhi se me cilën parti po don më hyjë në marrëveshje koalicioni për krejt nivel Kosovë, se nuk janë krejt partitë njëjtë në komuna që kanë pjesën e përkrahjes votës, edhe sigurisht që ajo ndryshon specifikat prej komunë në komunë, edhe thash duhet më konë pjesë kogja shumë në kompetencë të kryetarit ose kandidatit. Mirë, nëse s'po futeni në koalicion me Vetëvendosjen qendër dhe jeni kaq të vendosun që ata janë jo parimor, jo shtetnor, po kam ju ra rastin është ta mu fut koalicion në nivel lokal. E qysh po bëj ko kanë parimore në nivel lokal, a? 2021-ën jetë ofertën e parë për koalicion ja kom bo Lëvizjes Vetëvendosje. Ja ki bo ofertën në nivel lokal? Po. A ki pas nevojë për ta, për votat e tyre? Po, se më kom balotazh edhe nuk e kom pas shumicën në kuvend. Mirë dhe? Edhe jom ul me diskutu me ta, e kom bo ofertën, jo në kuptim të pozicioneve, po me i hap diskutimet, nuk e di a jam frigu prej meje, a prej pushtetit, është për herë të parë që po përmendi, nuk po përmendi emna për hir të korrektësisë. Kanë refuzu? Nuk kam marrë përgjigje fare. As pozitive, as negative. A ke bo ofertën në nivelin lokal, jetu? Në nivelin lokal. Kam kontaktu me personat në nivelin qendror, sigurisht. Njerëz që kam pas lidhje personale me ta, edhe nuk kemi marrë përgjigje fare. Është hera e parë që po përmendi për me përçu si informacion te qytetari i Istogut. Se është një pjesë e projekteve që na e realizojmë, kur atje pjesa e kryesisë pikës, atë degës, nuk e di që thujnë ata, ose eventualisht ndaj asamblest, krenohet me një projekt për cilën e ka bo një diskutim në kuvend, mirë për kur kthehesh më pa shen që asnjë prej buxheteve të komunës përkujtona, nuk i kanë votuar. Kur s'ta ka kthy përgjigjen Vetëvendosja për koalicion, me kanë ke bo koalicion lokal, kur ke pas nevojë për bo koalicion me Partinë Demokratike. Me PDK-n. E dyta, domethënë ke shku te i dyti me radhë. Jo, atëherë kon i treti, i katërti. Okej. Po mas pari a ke ofru Vetëvendosjes? Po. Edhe s'kam bo koalicion me ty. Jo. Po du me thonë që nuk është pjesë që menaxhon komplet qendra, se kjo është diçka të cilën e kam bo në kompetencat e mia si kandidat për kryetar komune që jam konë në balotazh.